gjykata e shkallës parë e ka marrë vendimin e vet, e ka hedhur poshtë, e ka rrëzuar padin e entit kombëtar të banesave, që kanë kërkuar zgjidhjen e kontratës që kanë bërë me këta, edhe ka kërkuar dhe lirimin dhe dorëzimin e banesës. Këtë ka kërkuar, edhe po ta fitonte këtë gjyqi enti i banesave, atëre vinte përmbaruesi gjyqësor, i nxitë në shtëpi këta dhe i dhe rrugë madhe. Kurse gjykata nuk e shpajtuar me këtë kërkesë të entit kombëtar të banesave, ka bërë një analizë shumë të saktë të gjithë situatës dhe ka arritur në përfundimin që kjo padi duhet rrëzuar dhe i lini njerëzit atje, gjeni rrugë të tjera, thot. Rrugë tjera janë, o futuj, thot, bëni marrëveshje me këta, që tjetë kesti mi pakte, mi vogël, në edhe raport më i me mundësin që kanë, a i që s'ka, s'do t'i marrë shkes fare, se s'ka, që të bëjt, vrasi vjetën, do t'ja pezullosh atia. Por, nuk kesh prap, nuk kesh kjo zgjidhje. Zgjidhja në rasin konkret, se si do që tjetë, ja, e pam, do më thënë neve kje, sa ka lenat i dhe firmat piramidale, sa i morën këta grabitqarët e qeverisjes kohës atërshme, zonjës, i kanë marrë 20 ca milion. Kjo tani 6 milion i ka paguar. I kanë ngelur edhe 16 milion. Por ama, kjo kishë futur shumë e më shumë atje. Ka futur 28 milion. Kështu, 22 milion i dalë ka kjo shtëpia. Bërë një vendim qeverie. Pra shtëpia është më pak se shuma që ju keni shpenzuar. Edhe në një situatë tillë, zgjidhja është u bë që bëhë, janë marrë, tani jam i bindur 100% që edhe vetë zonjat, por është një problem edhe duhet i bëjtë të ndjeshëm deputetët e kuvendit Shqipërisë, sidomos atje ata që kanë marrë votat e këtyre zonjave, që të venë e të ulljen bashkë me këto, edhe të shikojnë. Kush i ka mundësi që mundet ta përballojë ndonjë kest, domethënë edhe sa, ose këta, duke qenë ligjë vendës të këtij vendi, bën disa deputet, bën një grup deputetësh, të bëjnë një projekt, këta ta bëjnë një projekt ligj, si të falen këtë lloj detyrime, edhe ta futin në parlament, e të insistojnë në parlament, e ta ngrënë zërin e këtyre lart, e të thonë që çfarë ishin firmat piramidale, edhe mos i lini në stres të përjetshëm se këta nështi i godite kur ua more. Ca vran veten, ca ngelen me probleme që nuk bën me njerëz, invalid në mendje kokës, se nuk ka gjë më të mërshme që ti kursen 150.000 euro e zëm, edhe të tëra ti mërë aji, edhe shite dhe shpinën e ngelen dit halli. Dhe tani, nga jo dit që ishte 97-a, edhe sot që kanë kaluar, do më dhe në 97-a, deri më sot, janë 25 vjetë që kanë kaluar.